Major ose minor, a din çka është? S'ki thonë veç për shije, ti ki fol për karrierë teme, non stop. Ti ki fol për Kjo shka është gabim. mos. Ti ki ofendu gjuhë As lehtë. mos i he mu aty në Ti ki pjesë dhe je bo ofendu, bajat ti si ofendu, papagall. çka është? Ti ta kam zërë një Ti omë, përsërit, Mr. që, Perfecti, a din që 50 Angeli, herë i ki Angeli përsërit që shtëpies. të sene. Mr. Që Perfecti. 50 herë. Angeli Grow shtëpies. up, bro, get Ti a ki qef, job. Ti ki qef. Që 50 herë i Ti ka qef u përsërit koni sene të mirë njëjta. e perfekt, po nuk je. Pra pas kenë, që ndrë që ty. Po marak, Behind the scenes. pe këshyrë. Qyre, unë nuk Hajde, muj merre me të mirë Beniten, Linin, mos Benitën gjithmonë e kam shumë mirë. Mos Gjithmonë se ka bërë punë me aliat, se labi tu ka ty Benitën- kundër Albas po të format, qërë ta zhuje dikon që mund është me brainwash. Brainwash? Brainwash. Ai të fol për vetvetes. Ti ja ban brainwash. Që sa kallaj merr njerëzit e kallzojnë se kush janë. Hajde, Jo, po. Ti ja ki bo Diçka, brainwash diçka. Lodrit, ja ki bo Klodit, ja ki bo brainwash Elionës, dal ka dalë edhe Labit, se qajo forca jote, por që kjo Cila? brainwash Jo, jo, nuk bi do prej del kërkujt. në shesh. Ja, unë nuk bi prej kërkujt, unë e bëj me ty, me këta, A, kur e kam. Benitën, Rreto. pri fillimit, dhe na Rreto. sot gjithmonë e kena pas Rreto se jemi respektin. 15 A vjetë kena në pas tru. respektin? Rreto. Grup me ju kanë, veç se grupi ju është katru. Kush? Rreto. S'durës ka pas kur grup, ajo kon veç moment. Ti s'ki pas grup? Jo. Po ti pa grup s'ki mujt me mbjetu. Qysh e ka bën qëtash? Që jam të jetu tash ti? Se ka janë- Në banjë shkoj që me Je ka janë fjalët e tua çdo 3 orë. Edhe e kam të familjes, pse jo? Se ki të familjes. Ku pe ti shka kam? Ja u kanë qitë në Ja, u prime, kanë ato. qitë në prime, si janë Shka një është në familjar. familje, shka për ti familje, unë e muj me pas tas nesër të familjes. E kam të fam- po të familjes Po, familjes. po, brother family. A u dalën prime. Ludo, me pas familje, se me pas sit familje, Janë është dy shumë sene ndryshe, komplet beson. ndryshe. Lodrem po vjen keq, s'du me ta kallzu veç të kam zbulu në natën më pëlqen. Edhe kam me dal kejt shesh edhe nga 2-3 javë. Publikisht e tham. Ani rregull, po dy javë bëhet interesant. Ani jashtë pra, është fol për mu jashtë ku del, Ani okay? rregull. It Maksimumin ajo. benefits me, bro. Ani po S'ka edhe lidhje dolça keq jashtë, familje. Ja, edhe dy dolça persona jashtë, ofendime, çe që të kallzon. Edhe dolça jashtë vërtetën për ty kam e fol. Patjetër. Gjithmonë. I Se ta love kam you. analizu karakterin. Vallai, po unë krenohem me arritjet tënde. Ama mi thon dikujt që ti s'ke talent, pa të qenë iq profesioni Hajde jot. se keni me Ja, Ludo s'di e me ka prime, klu- kemi me ka mushka- prime. Jo, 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 jo. Po çka din ti që din me klu? Muzika Ku ti e tu reper stradës. dokumentar, Janë reper super dokumentar, ylla, poet. lutna me step by step, çopi ëndrrës. Super ylla. Tjetër në shtikut fol, si e që 30 vjet. Ani, Kjo pa, në neva, pa, fillim. unë ta vlerësoj, unë për regji nuk di, as për skenar, unë e pyes regjisorin dhe skenaristin. Kam për Toke? toke, Mu veshu për këtë këngë. Mu pas thonë, jam të dosh mu bo muzikant Kroaci. Është balada, Mu po pas jo në thonë- balada turke, balada moderne. Pa Ej, më pas lidhje thonë, fol. Kroacia, mo, Sa shqiptar, pa për lidhje muzik, fol. janë over the top. Reto, Top. o adoleshent i vonuar, Top, reto, top. reto. Lëndrimi është shtu, O, ata janë adoleshent shtu. i vanuar, Kur me mri rrete. lëndrimi shtu, duhet me bo A shumë. kishe pas qef që mi kalu lëndrimi ata? Qoftë se meriton po. A i shikrenu? Që se meriton po, po A thu, s'besoj se inshallah, edhe oca mos s'ka jet- Që se jepja meriton shpresën. po, po është zor mi kalu ata, sa ata janë se super ta kanë ylla. rënë njerëz si ti ma kam shënë mu se të sot isha kon milione shumë Valla, milione. mu ka thorë keq, s'kem arrit, s'kem arrit, maksimumin e kam arrit. Që Valla, mas antimuzikale pati, ma baba kam jam shënë, ka pa- edhe ma kam shënë edhe rrugën. Valla, Po, baba jam ka thos Zoti kim kam arrit jam kursa. shënë aty në Baba jam erdhe, ka thos kim se arrit po ta kursa. tregoj ty. Baba jam. Po, Ka thos vallaj. shko punon në fabrik. Po, vallaj. Edhe ja kam kallzu. Po ta tregoj sot jam Realitetin. shok më i ngushtë me një këngëtar. Po. Apet. Ama 5 vjet më ka kthy mbrapa. Vetëm Se je smut, a atë tu ke karakterin Jo, top. jo, vetë, atë pse? Atë ku tu Pa ke drejtësi ma ka bo sepse unë kam kru ma misaj, kam qenë i ri. Atë tu ke Almari ma kam karakterin, shel. atë tu ke karakterin top. Kush une? Mu s'ka pas kur se Mu, mërzon. po ma kam shel vlla se s'ka pas ditë diskotekë kanë qenë të njohur. Po. Valla të më dhimt Klodi, Po. se ja ki bo një Ka pas pu- brainwash. ka pas pushtet ai. Bravo. I Gjakovës është. Bravo. Bravo në drim. Jo, po, Ja është bo Gjakovës burrit. komunës. Brainwash. Respekt i për meje. Po e vërteta do të del. Ju formua atina sheqerit tani, atina këngëtarit. Se ma ka bo shumë keqe. Ju për zoti i madh. I vetmi, a din armiku i Mos njëjtë. ja up, mos ja up diku në shpresë, se është Armiku gjina. më i Jo madh që e i kam. njëjtë o Unë jam njëri kundërshtari vetvetja. tina, edhe ai S'ka kundërshtari im. kush se turxon para harroj atë filmin. për muzikë, Vetvetja. bravo. Vjen interesant, se për një me, po du me thoni se ne kena paragjiku labin shumë për shumë sene se u pa ardhë me qatë strategjinë e ti pa lidhje që prap nuk i qëndroj absolut kurkon. Amo, për që të sene, jo që po më thu mu, ose këti ose ati tjetrit, po thjesht pe pranon që loja o loj, ky sen është komplet diçka tjetër. Ndërsa i nderuari Ludo Li nga Hollywoodi, I cili Jo i një shajtë e ofenduna me veti sot puthi. Le, por zote, por zote me ju se, pa jo, le, pre, i një ofendu me njerin, i një shajtë maksimum. Kush është shajtë? Kush është shajtë? Ka shajtë. Ka shajtë, se kom shajtë. E sot, sot, qofë është me ta, nuk të ofendon më që ashtu? Po pse, o jodo, o jodo, o jodo, po pse po ik, o jo si një lojtar. A një ktheu. Po si një lojtar. Po o lodo, as ty nuk kam të shajtë. Unë e kom fendu, nuk Po jo, veç ka pa një sen ajo kërkon. O lodo, o lodo, po as ty mërë s'kom ku të shajtë, sa bënë që kësha nejtë të botë si debati me tyja. Sot puthi. Tu i përsërit fjalët e njajta Po ti e qa, pa puthët që s'disa herë je. A i puthët je qëtu? A na s'kena familje tona këtu. Po kjo e ka pranu që loja ti është që kjo e keqe, për loj, për loj, kjo e ka një, zero pik, ja kom thonë gjithë. Brainwash Klodit, bravo qoftë. Bravo qoftë. O, vallaj ti ka fa ledit. Bravo qoftë. O, ti. Bravo. O, qëre lodë veç një sen, ti veç do të me, ku del do të me përqaf Edin shumë, që e ki pas afër, ti ka kallzu shumë sene, se ty të kish hup rruga në bërë, o, lodolli. Brainwash, O, lodolli. Edi u konë, Ti do të me as me mua, as përqaf me ju. Edin dy Edi u konë i faqe, veçantë. se Ludo ti e ka të kish rritë hup vetë. Edi ka rruga në respektu bërë. Një sekund. Ti të kish hup rruga në bërë. A që që pas ta bo në karrierë ti Edi? Karrierë ti Jena të fol me Met Gala karrierë, pas ashtu jena të Edit? fol për lojë. Met Gala. O, o me në Brainwash! madh, o, Brainwash! o burracak. Brainwash! Ulu, vlla, Nga, ulu, ulu. ti do të një Brainwash falenderu Londrimit, Edit. Klodit dhe Do të një brainwash e falenderu Ljonës. Edit, se ti Benitez kish nuk hup ka rruga mujt. në bërë. S'kishe dit as ku Ti je. mos kish qenë Alba, pashat Qa madh je, zot. qa Ti që djallën ka e dytë kishe pse. dal. Look, look, look. Jo, unë e dytë kishe dal o burri leut. S'dish tash po di diçka Po që ka po një ta dërgoj, forcë. Alba, So normal, a? Alba nuk ju la Limi, jam Kostiqi kaputna. një muj, Jam kaputna, edhe ka gjeti një një forcë. përshtetjet të tij, unë i thash, Brainwash. Po më dhimet Klodi. So cringe. Ka thotë që ke po që të brainwash burrin burr. Kur ta qes librin të kallzoj. Okej. Okej? Brainwash. Mja pi met njërin e me bo dvarë. Mi thonë Edhe unë i Klodi, kum tregu hajde. Guce, ej. Ky vjen. Guce që po Klodi, lahen bashk, unë ja kum tregu. Unë që e kum Guce juve, e Ludo, vazhdoj. unë e kum e qit librin. brainwash. Po. Number O, one Ludo, brainwash. Ani se një libër me qitu, në veç me avu titullin, mos e lexoni librin e Ludos, me e lan bash edhe shes më shumë se ti. Ani, ki drejt. Ki me pa. Ki drejt. Na shta janë shit veç janë 100.000 copa pi se ka marrë Big Brother. Tua, O bro, pa Valla a di me ço, a qit di majcet ço, që a di ke ço, tregu a di këtu ço, se di. a di ço Ah, puna me bro. njerëzit Se e vërtetë njëherë- nuk kallzoj me ce. Një herë Brainwash. ti më ki Ama bo ç'të jepë me tregu brainwash, vetë? apo den, ti na kish Ti- përla trunin. ti- Çka Që ndryshon? ky, moje men, është qaq gocë e fsheftë se s'ta merr menja. Una? Unë di Unë që jo, është, mëre. unë jo gocë, vulkan Unë e jam. di që është. Unë e vulkan jam. Same, same. As me. E Angeli Jo gocë. shpies, edukata, i, an, i bukri, i artikullumi, lëndrimi, i artikulluari, akullorja, lëndrimi, po shihet se nuk o qaq i shajt, qaq angel, që shitën. Oshtën, Angel, jo Angel, Angel. or, a ti shoh lëndrimi? A ti shoh lëndrimi? Lëndrimi ta ka bo ty një sen, po të ka mas një jave. Hajde tani, okej. Mas një jave, s'kam qef. Bravo qoftë. Bravo. Bravo Lëndrim. Sukses. Ama na ishim te tema e muzikës. Le te, kam lënë muzikën. Ço ke bë? Vazhdo. Vazhdo të karakter, le muzikën. S'ke nevojë. Unë e kam qatë vendim edhe ky. Muzika e estradës janë top hit, top. Unë i kam respekt. Mush mi karasu barabar me ata të Amerikës. Po sa konkurrenta madhe. Pra në Ti, të mo. kam kalu këta eksperiencën e bigut që që kemi. Brainwash number one. Ludo, e kam një pyetje për ty. Çfarë dush pyetje? Ta kum nu menën në kohën e fundit i përmend shumë do fjalë që asun s'pi di. A më dëshëm tregu kuptimin e fjalës brainwash? Po. Hajt. Po s'kam qef shtash, mas një jave. Okej. A më dëshëm ma tregu kuptimin e fjalës arrogant? Po. A mund është lutna? Arrogant o sjellja jote. Pse? Jo, jo me sjellje teme, kuptimin e fjalës. Arrogant o simple to understand. Arrogant o qaj njerëz është an arrogant, mendon se unë e veç, tjerët janë zero. Pjesa e parë arrogantës. Ti tu po çto? Se ti je tu Gjithmonë i kam gu. Nimi, sa herë kam vetë ty? Një arrogant? Një arrogant? Arrogant, do të thotë ti A jam, a jam si pas te unë arrogant? Po. Jo, unë s'kom pa në një arrogant. Me ju o loj, pak po. me ju jam kështu. Me njerëzit se i du s'jam arrogant. Me ty s'jam kon hiç arrogant, ta kam vlerësu karrierën e krejt, sot nuk gjuhesh, për rregull. Gjuna, unë po them për profesionin tim. Ti je për muziku ta psheni Unë e kur gocë se ti kom ki pa, karrierë. pa, Ej, unë e kur kom ti pa ki karrierë. me DiCaprio. Ej, Ti ki karrierë. Po, Jo, jo, kur kom edhe qaj, unë, edhe unë unë. gëzimi madh Edhe është ajo, unë. një shqiptar. Ta vlerësoj karrierën, po kjo në fillim të karrierës. E them po je shumë, po shumë ma i fortë si lojtar vetën se Ludo. Je skrasoheni. Brainwash. Nuk Po të këshirë tash të kishim me krahasoheni. mek me mu, po s'm vyn labi, Nuk unë e vetë e kryj. krahasoheni. Ty s'vyn labi. Kurkush. Ty s'vyn labi. Kurkush, a ti mendon ti, u ka një pyetje. Unë s'm Një vyn as pyetje labi, prej publikut. As përveç Benita momentan s'm vyn kurkush. A pse duhet Benita? Se e du, sa njeri, Se e duhet ti. se ko zemrën e pasur. Se keti. Se s'ban kilimili, s'ban E, a di a di çka kisha dash një herë. Çka trek? Foli O, me drejt. Benitën diçka. E ko kjo ka bo loj. S'ka bo, s'ka bo loje, mo. Loj Në montuese fund me ditës e Klodin. ka zemrën e pastër. Pa ka zemër ato di sigurt edhe unë. E, të s'dihet. Loj ka bo me Klodin. Tash nuk pusha zemrën e pastër të ti. A ki bo loj me Klodin? Jo, s'ka bo. Ka qenë loj. Jo. Dy anët kanë Ti, pas lojë. ti mos falish për lojën tam. Dy anët kanë pas lojë. A bë Jo, mos unë të flas fol për ti për lojën lojën tënde, se jemi tam. në Big, Benita po me që ka dali luj për qysh këtu ka flas. pas qef ajo. Mas një jave. Shiko se duar edhe 7 dit do del diçka shka nuk e keni pa në histori në Big Brother. A ki la këto patolla? Unë besoj që dhe 7 ditë krejt çka mundet me dalë çto është Ludo prej shtëpisë. Aty e shumë gabim. Ludo, Ludo. Është informacion për jashtë, Aurora ta Po, Ja, ja, Aurora. se- E, a di Aty qysh? ni shumë Pa, gabim. no bro, bro, që të, e ka Benita, thonë, ja dalë ka në mas thonë shtatë Aurora. ditë? Qa i tha bra Aurora dje? Ta është ti me dalë shumë shpejt. Bro, A di unë i qysh e hupi nxjerr jo, njërit Ludo? Fia, e i hupi njërit. Çka tha? Ke ka. Informacion për jashtë. Do me thoni bëj ke kpuca kështu. A di Si që të zakonisht, i Gjej dredh ke, i fytyra, ndrun 4-5 Unë do ta qere. mbaloj me Benitin, jepi. Hajde. Brain wash, jo të s'ki bo me, këtë jo keni pas lojë. Amo, unë e di, edhe po e foli mas një javës, kam drejt mi thonë këtë informacionet. Se mi dhe a thonë juve, mo bolla informaciona keni pas. Labi tha lojë. Mos, bë informaciona që i kam mbledh unë, A i ki mbledh. si pas trurit. Ludo strategji, strategji. Ludo, e ti edhe ku del shpi shtëpisë s'ki mu marrë me biga. Ka marrë me muj me ty. Qa që ngalishe Ja që mia. pasha qitë ujë. Ku dal pi bigus, gjithmonë kam me thonë të vërtetën që s'u vjen mundësia, gazeta, tham qysh i shet, tham qyret. Çdo lojtar e shoh qështu qështu, ka më çu publika ka më më thonë bravo. Edhe Lundrimi, baj. Po Që edhe ti Lundrimi ki hup, baj ka me ta po bë. vjen keq. Ti edhe dalt lutu të ki hup, ose najt lutu të ki hup. Ludo Po vjen Lee, keq. personazhi më i parëndësishëm në shtëpi. Ajo mendimi jot? Mo ti si e na pa. Por, o zemër, Ti që ato shkan përmend, malli, malli, më kanë ka përmend këtu manipulim, shfrytëzim, e, brainwash, e aty kështu, krejt i kiti. Po vjen keq. Ylli, angjeli i shtëpisë, Dukati, shpirti, njeri më i bukri, Sa Fyra, I'm an Valla i angel, kështu ti man. afu të sëmën e madhe. Who said that I'm an angel, man? Ludo që e Who thot said that I'm a good pas boy, Bigut man? Albës do të kemi një dark romantike. Vetbesim gabim. Mene madh në mënyrën vetbesim gabim. Ti ki drejt mu konë mendje madh në biznis, po ky vetbesimin e ko gabim. Alba, Romantike. Alba o konë Ferrari, por me arte maratoni, do më thonë të 300 km se i kanë pas këta para me, Alba i ka gro Ferrarit, unë jam ullë për mas, e për para, Labi ka kënu muzikën, edhe Jo, qështu jo, kena jo, ecë. nëse e kon Ferrari, ti e kon gypek edhe halaje, se sen si tu pa. A disa lezeto mos më konë këtë Jo, kjo kon ajo që shtiret ajo çimka që qet Marmita. Që qet, a dino jo. Ylli shtëpies. Ylli më i Ludo, bukri. do me thonë tash jena në të njëjtët kilometra, apo jo? Po. Po çfarë më ka disa e shoh për ma, se shoh hiç. O larg, shumë është. Mendimi jot? E vlerësoj. Mo ti si e na pa, o ludo, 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 malli ka me t'marr. Bravo i qof. Kejti kam arrit një jetë, veç burri, me mujt m'ja bo burrit brainwash, shta alo se kam analizu, po faleminderit se merr mundësia në Big Brother VIP 4 Kosova me kuptu edhe këtë. Burri m'ja bo burrit Po brainwash. burra jeni vlla, jo burra jeni. Burri m'ja bo burrit. Bravo qoftë Londri, bravo. Për zotë kisë pasha Burri m'ja zotë. bo burrit Ta, brainwash. ta vlerësoj edhe tham halal që që ki bo. Me bot njerin varur në katër të lojës kur e ki kundërshtar, wow. Po çfarë varësie, më unë drogë s'jam o ludo. Okej, e. Labit pak o t'ja rrok. Mo të s'kilim shota. Që vetbesimi të prum. Kur ti kur E, që vetbesimi Ky vet ka lujt atje. Ej, ku me dit, paramno, ky i ky liron vet u pa, i ka vetes lujt edhe tot dopamin. njerëzve tjera. Edhe Pa e ki luaj, edhe bën me lujt. veten me menu që ky një me është ka thët diçka, edhe për qëta i vinë këto lëvizje, kjo energjia. Do me thonë, dopamin falso i liron trupit. Vet ka lujt atje Dubai, thot tjerëve hajde me lujt. mund është edhe Mallorca, edhe në Ibiza ki. Çka po e përmend? Shumë i dobët. Çka thot, çka thot Labi, çka thot? Vetë kaluj Dubai në shtatë. Bani marrë me gjithë qa. E thot, i në Se e qa deshti me thonë ky me këtë sen që Labi e din, kishë për qëta? Qysh, qysh? Labi të kallzu lojtar, jo ma i dobët Qysh, qysh, Labi, Labi, jo, jo. Po të kallzu shumë. Thuje që të sen, mas thuje që edhe një herë qa ke Labi e din për çka? Fol, fol. Veç mos rraj. Se Zoti është i madh. Ata mos më thuj, Për po të ma apet, kthy. apet për çata anime po ta që kthen, në Dubai e ka? Po ta kthen, po ta kthen. Apet për çata e Ja, ka ja, unë e Labja? tham. Jam të fol me Labin, mas meje. Brainwash. Apet, Unë besoj apet që ka për pas me çata. tendencë. Qysh? Unë besoj që Unë jo. Qysh, qysh? e ka pas me tendencë. E ka pas me tendencë. Besoj. Okej. A për se shihet se lojtari i dobët? A se shihet se karakteri i dobët? Qysh? Po më dhimesh. Pse? Pasha Zotit të më dhimë, se të ka ro komplet, Jo, i komplet vetmi njeri që më dhimesh je ti, Unë, përderisa i ki këto thash, menime. Edhe tham publikisht, mund është më kon animator në Dubai, Përderisa i ki Ibiza, këto Palma de menime, Mallorca. përderisa i ki, Ti s'mund më thosh boll, kush je ti përderisa më i thon ki më këto boll? menime. Qofse je boll shkon në shtëpi. Po, po e Po kush je ti më tepron. thon më boll? Po e tepron. Po kush je ti? Kush jam unë Po. një banore që gjithmonë Ani, kur të flas po, në gjë, Po çdo ditë ka. kur të flas në gjë jep shumë herë drejt. Luta, Richard. Tani s'të Luta. intereson. Po mirë, Ti shko s'ki gro. drejt, si kur Vazhdo, kush e ti vazhdo, më po, vazhdo. E, qa ashtu? Përsërite, përsërite. E, tjetër kush ka drejt ti jo. Përsërite, Fjalët e përsërite. njëjta. Brainwash. Fjalët e njëjta. Përsërite Të se ditë vetes po ja natë, Fjalët e njëjta, Jo, jo, valla, i jo, kam që ja super ftyrën, menç, e i kam vërteta. super menç. Kamera, Ti je me që në një mas. ftyrën. Brainwash, ja dhe keshmja mos po të shkon. Me zor. S'pi Ti shkon. je me në madh, S'pi shkon. ti je arrogant, ti je kështu, do me thonë, është e kot me bo llaf me ty. Kur ti mësojsh një 3-4 fjalë të reja, hajde, kisha pas qef mi diskutu bashkë. Mas ja. pari mja, me pa apja Jo, jo, me ty kuptimin. s'disko. Jo, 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 jo. Thash, Ja, Ludo, po, ap ja u din qofse kuptimin. del pi Big Brother, ka me nxjerr dhe jashtë ku topi Big Brothers. Ua, Maje men. ua, Ki hi fell, hin fell. ua. Qofse dal pi Big Brothers, ka me You kallzu see, jashtë për kjo- ty mos me këtu- fitu Big Brother. Këtu është, këtu Ka me është dhënë vota pjesa. dikujt tjetër, pse çashtu e ka marrë? Këtu është pjesa kur kalohet limiti i lojës Jo. dhe kapet i Jo, nati jo, ti po thosh ka me nxjerr jashtë. Budolli. Ky ka drejt me thu, me thonë mu ka me Po, nxjerr ka me jashtë. të nxjerr a unë s'kam jashtë. drejt me bëj. Jo. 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 Personale? Jo, jo. Kur ky e merr guximin thot ka me nxjerr kështu jashtë, i kallzon çysh e nxjerr unë jashtë. Ki nxjerr. Çashtu. Po? Okej. Jo, jo. Mendimi i jot e pranoj. Ti sot i kallzu shumë i dobët, po mirë, Jo, jo. rre. Realitet kallzosh i dëp. Ja, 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 ja. Është Po, fakt, bravo. Susan. Ki thonë se ka thonë me E ka tendencë. fiksim atje. Po, se s'dol Zoti është i madh. Okej. Nuk e besoj. Me tendencë. Po ndoshta. Do më thonë pas ta thonë me tendencë. Kështu shihesh se je karakter i dobët të burr. Dje. Po qysh guxon mi thonë ti dikuj me karakter A dy muaj dobët? janë shojt marrë me veti. Çe? Qysh guxon ti mi Qa thonë lojë dikuj e me kom shajt karakter dëpt, masi e thu si shpesh. Qysh pi thu me karakter dëpt? Shumë të kallzu se unë e kam respektu. Po ky ma ka respektoj. kthy shpinën. Po Jo, qysh se do ne të thonë ti mund të Hajde, kallzoma përdor ti, fjalë kallzoma- veç kur të konvenojnë Kallzom ty. ti një herë shtu, se jam kon kundra teje, kallzoma Po një. s'jam kundër teje. Ti rrajte. Po a thash unë Ti po, thon, doket se unë po. thash ndoshta. Jo, me Po, pesha se je i tendencë poshtër. e ka. Goma dhe ne aty mos u përzitlu. Jo, po të përzina se ju tute shumë lobit. Unë ju tuta lobit? Për shka ju tuta lobit? Shumë i tutesh Labit? labit, Po. tepër. Dhe jo vetëm labit, Okej. po labit i tutesh shumë. Labi duhet më konë veçi Labit i vërtet, tutesh edhe kene, jo me tepër. rajt. Kur rajt Labi në nuk e di, mu më doket labi se din sa fuqi ka në raport me ty. Po, ani futu Për fut me të mujtë si lojtar. Në të vjen ma labi mirë se veni të gjithë. Krejt hajdi, që ku jam? Hajdi krejt. E qysh guxon ti me thon hajdi krejt? Po krejt hajdi A po- gjuhëni. a- Po Vlla, dokem po na, përmendi, dëgjoj. po dokem na Kur e ty që s'jam përmendish lojtar të Dubain, mirë, e ti të ke ma i E miri. ki pa diku edhe ti je sigur për diçka i ki thonë. Ti i ki thonë me Mor tendencë. zemër ke U kry, ki dëgju diçka. Okej. Edhe u kry. Okej. Çaq. Okej. Unë pse s'e kum thonë Dubai? Okej. Pse s'ka thonë ky? Pse s'ka thonë ky? Pse s'ka thonë ky? Pse a ki thonë ti? Okej. A i ki përmend ti? A ki, do të thonë ti ki bën Okej. çaq. Sa- Okej, a ke thonë- a i ke thonë ti je gay? Unë e kam thënë, dëgjoj, e kam thënë, më fal, a buj me të pyet diçka. Po. Ai a unë ka, do të thonë, tjetër është 100 herë ki thonë mu jam Një sekond, gay. Një sekond, një 100 sekond. herë ki thonë. A e në, po. E Unë e the, ti pranoj. mazi ki thënë. Pa Unë e pse po pranoj. kë po i kish, hajde këtu. Se po ik, fal. Hajde këtu. Po tha, unë mendoj, pse po kish? Po fol, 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 fol. Pse po Hajde kish? fol, fol, fol. Pse po kish? Fol. Pse? Momente që një person ja përmend Dubai. Po. A din që ca motra tona kanë dëshirë dhe kanë mundësi sepse është 390 euro me shku, për çka këto Valla, unë paragjykime kam si qenë me ti, shku Dubai. që janë person, Valla, unë kam qenë jo, Dubai. Si person Unë si është më ti, konë animator si Palma ti, de po fal. Mallorca. Më fal. Unë në Dubai A kam di sa qenë, veta, për valla, shkak Palma de te- Mallorca. Shumë vajza tona që kanë rrogën, edhe nuk po mujnë me shku sepse kanë njerëz si ti që Okej. e përmendë Dubai. Do pas këtë më përmena. Nuk kanë atë. Okej. Unë e përmena. Unë nuk e di, a ki thonë ti se, nuk e di, se ti, edhe, a? Dubai më bën me përmen, mëre, Po, pse unë- s'bën me përmen. Jo, ky, bën me Po përmend. qysh e ka thonë ky, ky, me shumë çfarë paragjykues tendence e ka thonë ky, diçka Shumë tjetër. E di paragjykues që ka sot, si ky. Po, Pa tër palma de Mallorca, Ibiza Dubai me një, ushua. me një muhabet që pse po keni do bo. rini ju ta shumë Po fal. ky, Pse po doni se me s'ka, përfitu po. kur unë ja nisa me këto? Hajde, fal. Mos të mleni, Hajde, fal. largoni. E përkuptova. Unë me ty. Hajde, e kuptova. Mos përfitoni, mos përfito. Mos Tu për përfito. temës lëndrimit, po thu mos Nuk është përfitoj. tema. Bravo. Nuk është tema. Pa nuk është tema. Çka? Fal, fal. Unë e di. Fal, a keni Hajde, ti me la Alban bulu edhe që me aty Kleo jam Dudën? Le, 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 le. A keni ti me Po Alban? ti tu përfitu Ja, për ja. temës lëndrimit. A keni ti me Lëndrimi Alban? do të me A fol keni ti me këtë Alban edhe Po Dudën le ajo? lëndrimi. Unë e di. Loja. Mos Unë e di. përfito ti për temës Labi në lëndrimit. treqa. Është tema e E, lëndrimit. me Labi tema në të mia treqa. ka përfitu Ludo. Labi në Me tema treqa. të mia ka përfitu Ludo. Ani. Me tema të mia ka Ani. Ti përfitu po Ludo. shoferi. Unë li lëndrimin Ti po e shoferi shkurt. ki knu. Lëndrimi Ferrari, ka vjatë unë i me kam rrugë gro. vetën. Ani ti ki Unë e kno unë i kam gjithmonë. gro, Unë e ti kno kam gjithmonë. këngëtari, Gjithmonë. edhe Alba ka O pas, Lëndrim, edhe kena mos Ama i nuk la jam me unë, përfitu njerëzit Unë nuk jam tjerë. kur s'kom thonë, shko tash tu je këto. Shko Mos tu i je la që me jam dje. përfitu. Shko tu je Ti ke që po thonë, lanë ti qipi ke qipi. thonë. Nuk jam, po ju Ti ke ti edhe thonë, ti ke Alba. thonë, Ti A, ke bele, thonë, jam parë zotë. ti ke thonë, ti ke, e, a ti S'keni shko pas. ma interesante. Strategjiet mia keni Personi marrë, se i ka ofendu mas shumë ti, o tash ti bashkë me ta, wow. Unë nuk e ofendoj. Ka unë kam Jo, shumë more, sende po, po s'më unë duaj. kam- O, sa dush thuj, ço ço thuj, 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 çu, çu. Kuot, o, Para unë e gjykohet, vetë, se- se kam ditë. Ludo, unë e vetë di prej Po, vetës. okej. Para gjykohet. Unë e në Dubai, Edhe jo, Okej. para gjykohet, unë në Faleminderit se Dubai kallzove nuk sot jam karakterin konë, tam. veç pse e kum përmen intervistë, Shko tash, unë i hajde. Kosovë Ka ka edhe treshi për sheshi se o ka Është i vur. paragjykum. Allah, unë jam vetë Jo, ti ke nevojë, diçka, ma shumë ti për vetë vetën. Ja, ja, për vetë vetën. Po, se ti je zeza vetës, ti s'ki faj. Po, Ti je zeza Ai, vetës. U kry në rregull. Po vdhimesh si je zeza vetës. Në rregull. E që ata me ty as kam qef me fol, se Hajde, në me mos dy fol. tri pyetje të çoj knockout. Mos fol. Me dy Hajde tri pra, pyetje. hajde, Po s'du. Hajde pra. Jo, hajde. Se kam respekt familjen Po, tonë, hajde, kam pra, shumë. unë kam S'du. respekt për Qashtu, familjen. Çfarë s'du. përzit është familje Po, këtu me luta, lojë? Lab, mos Po, më çka gjuj, përzjet se unë me familje dy tri lojë? pyetje të çoj knockout. Çka përzjet? Unë kur kam marrë kam thënë, Dy, tri jam i martuar dhe Not me të A kupton, fiksu. unë kur kam marrë, Mos e le. unë kam thënë jam i Dhe se- martuar, po ti s'ki thënë, se ki pas nevojë për Albën. Ty të kam Ti s'ki shok, thënë. shok në Big Ti s'ki Brother. thënë. Kam drejt. Prej Ti kushtit ki je lidhë shfrytzuar. emocionalisht Kam me drejt, njerëz. Po, po, i ki shfrytzuar Kam drejt, në maksimum. kam drejt, kam drejt, Ti i ki shfrytzuar. kam drejt, kam ki drejt. shfrytzu. Po e pranoj. Ti i ki shfrytzu. Po, po, po. Edhe si ki thënë që je martu. Po, e kam drejt. E ki thënë Kam si jo, drejt, po. po më ki thënë si je Po, martu. po, okej, kam drejt. Po, janë publiku që shohin. Okej. E ki shfrytzuar Okej. në maksimum. Kam drejt. Çaq, edhe e shkreta. Qysh je Po ti ta- kështu me zemra e mirë? Shumë mirë jam. Okej. Jo, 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 ka pas nevojë për një Okej. mbështetje. A je kështu mirë me zemër? Patjetër, Qa, që jam. Në kryja je mirë? Po. Po vjen mirë. A, e, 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 a dëgjoni edhe kryja je mirë. A je mirë? Kjo ti? është ofendim e Po je bashkë. mirë, se je nervoz diçka. Jo, s'jam. Jam Unë me mërzit. dy tri pyetje çoj knockout, po s'du. Hajde. Se kam respekt Pa, familjen vazhdo, tonë. Edhe unë kam. Okej, respekt. luta. Po hajde vazhdo. Ate mos u gjumë, Vazhdo, madje. vazhdo. Lab. Vazhdo. Po s'kam nevojë ne, se atë Vazhdo. çka, se ty nuk çon rrezik. Oh, bravo. Ty s'çon rrezik. Po vjen keq, ty s'çon rrezik që ata s'mirra më shumë me Në ty. rregull. Po vjen keq. As lëndrimin, E pse po merresh? sepse e vërteta pi dhem. Ama ti e që katër nominimi unë e nëntë kum kalu, o vlla. Unë edhe 10, Pa nuk mundesh me kalu. edhe 10. Unë Hani jam një pyetje. Është Po, drejt. Alba tani unë jam rekorder për nominime. Okej. Po. Me lëndrimin. Po, me mu se ka, Sim, që ka halle tjera, sim do me ashtu fuzion, bëhet po, po, gjana. po, Po se punë kam jam aktiv, unë s'kam qenë me flet, ti shko po me flet, vlla. Mos u kap me mu. Po çysh ti rrin me flet, Me po mu po mos pse u kap. sillesh mua, Qa ma kjo po normal? sillesh? Ja për ato më falë mo. Po, Ju zot, o, çu i zot. treti. I dyti, i Po, treti. vlla, mo, Për mirë po ato- që shtu mirë publika? Bravo. E qështu me të po ty si karcylla? Jo, valla, që shtu, qofse që shtu, ju kujtoni se kalohet bigu, bravo ju qoftë. Bravo ju qoftë. Dy javë. E qysh kalohet? Aktiv, Qështu si ti Ti edhe kur musilla? i shen me një hec, stulun me ja bo, vini me hec, e jo me nejtë ratë. Luda ta Ti të kohë se ti që dy muj këto. Vetëm aktiviteti nuk ka Nuk ka bëjë me marrë fol pa fillim as, lidhje. as, as 5 orë ditë s'flesha. O Luda, Edhe diçka tjetër, tash po lidhem me kjo. diçka tjetër që është më e keqe për Albën. Hajt. Fol, Ja, ja. Ti vetë ke thënë të më shku te i Gerta, shumë herë, Po. mu më ke thënë vetëm me bo xheloze Albën. Çka po do të dhe, thotë kjo? a kam drejt, pjesë e lojës. Çka është? Po pjesë e lojës. Me bo xheloze, do të thonë ti Pjesë e çka? lojës. Sa ke luajt Shijove me pastaj? Pjesë e lojës. Pjesë e lojës. Qysh, Edhe qysh? ajo më thot, E shijove. edhe ajo më thot mu jo. Me bë Po, xheloze ti, Alba. ti ke shiju ma shumë. Po, Allo, po, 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 vlla, burr, nuk e di çka keni bo. Renat po i dalin çdo ditë edhe E kam tu edhe kujtu se- Albës. ej, Alba, pasha zotën, as skenarist, as regjisor, çfarë drama po bën? As Hollywoodit marr dikur s'kish ditë me bo ashtu. Bolla Ti- bravo qoftë. Ti kish shfrytzuar në maksimum labinotin edhe ato. Tu kërko që s'ka dash vetë. Të dy janë kanë lojë, çfarë lidhje ka? Qysh loj? Ta ka kajt. Ky ka lujt, ajo ka lujt, Edhe çfarë? këti ja ka Të kajt. me jarë keq për ato, me jarë keq për këto. Emocional pak vështirë, mos e fut kot. Edhe këti ja ka kajt me lutu më bashku. O, në bateri ka pas pak Lutu ta kanë zero më në butë. Edhe çfarë do me thonë kjo? Që ky ka një Edhe unë jam Ama jemi rajn, kaq loj. me Ai rajn. s'është se vogël. Jo, s'po thom gjo. Kjo Hallo, është jo. kush ka forcë. Normal, masane ja jo e ka lënë me vetë dëshirë se ka thonë po më konvenon kjo ky bashkëpunim edhe të ecit. Po dhe? Ja. Nuk është për me blek, edhe unë e kom blek disa ditë gabim. Brain wash. Është drejt e drejt, po po ta them. Nuk jam të blej, po e Fal, lutem. Më fal, lutem. Të them, mos e bë me sy se s'kam qef. Kujton se njerëz, jo s'kam qef. Kur është real, real diçka real. Me sy s'ke nevojë me bë. Se mjesu, jo ti je qëta. S'ke nevojë me bë. Po se e bane me flet. Thash bravo. Çka? E thotë të flet, mirë. O, bre, sa i na Vallai sa më shumë po ecin ditë më shumë po shihet Nuk ka persona njeri që që janë. më- Ja, valla, unë që të ke person për fillimit të në barem jam. Po vjen keq. Si pe lapin, si me lapin, si pa lapin. Që këtë djallë, ta ka bo ti një brainwash, ki me kuptu ma vonë. Që që ke? A je ti që ki thënë nuk ka Ka bo lojtare të që ka bo It's zhura ma like shumë a- këtu se ti, tash po më këtu, nuk shoh mo, Jo, që rrezik. Po, a po që shndrojnë këtë sene. do ta A di për shka nuk që? A di për shka? Ta kqyrim me kohë. A di për shka? problem. Që. Hajde. A di për shka? Labi, kur ja ka nis, ja ka nis Labi se këtë publika u çudi çfarë guximtare, çfarë force. Jam guximtari. Edhe mas 500 km maraton Labi u bo mo si nuse emocionalisht i dashtum, me që ata lojtar shka, do më thonë ju ka gjujt. Edhe publika jashtë thotë, shka u bo vlla, shka ndodhi. O vlla, na nuk kemi Okej. nuk Labi- kemi armiqësi vlla. As gjak s'kemi Valla burr. si po, jo gjak. Na po lujm, jo gjak, disa po që sende ki kum gjujt gabu. ti Unë këtëve. rregull është. Tash Labi, Ka po qenë thot, loja ime flisht, u kry. Okej. E pa, çështi lojë kom tash pas. Labi edhe po kam ala. thot, Labi po thot, Nuk jam do të të thotë për nesër që nuk e ndroj. lut- Labi po thot unë jam të lut lojën e vërtet. Do më thonë ke pasa lut lojën Fal? komplet fals, fake. Veç për faktin që tu për shembull edhe ku buni lojë të flliqt edhe kështu ashtu e pranon që e kon gabim, prap deri dikun Brainwash. e kim, a den pak të një realist, pak të një realist. Po ti je tu lut fals.